rikthehet Zerina Kuke prezantuesja ikonike rrëfen sakrificën e bashkëshortit ishte e guximshme. Personazhja ikonike Zerina Kuke u rikthye mbrëmjen e sotme në ekran në një rrëfim ekskluziv. E vendosur përballë gazetarëve të vegjël, ajo ka rrëfyer momente nga karriera dhe jeta e saj. Në kohën tonë e njihnim Pocahontas, unë e njoh se e shikon Besa. Në kohën tonë e kishim një princeshë japoneze që quhej Oiji, mbaja flokët kapur dhe të gjithë më thoshin Oiji. Nuk isha Pocahontas aman dhe Oiji ishte princeshë. Një nga temat që u diskutua ishte pikërisht edhe marrëdhënia e saj me regjisorin e mirë njohur Pali Kuke. E pyetur se si është pjesa me një koloniar dhe një shkodran, referuar origjinës së tyre, Zerina u shpreh: "Unë kam lindur në Tiranë dhe në marrëdhënie me një person s'ka lidhje fare vendi. Është çështje kimie, çështje pasioni, mbi të gjitha çështje parimesh që ke për dikë. Ti kur je në familje nuk të interesojnë këto gjëra, vetëm kur grindesh pak i thua, pastaj o koloniar." Me rrëfimin e saj ajo ndau shumë çaste emocionuese, një ndër të cilat kishte të bënte me sakrificat që ka bërë personi zemrës. Gjatë jetës kur lind fëmijë, ke punën, ke familje të madhe, bëhen shumë sakrifica. Do të kujtoja diçka shumë të bukur. Ne shkonim në aksion atko, mua më kishte marrë malli për Palin dhe rastësisht u sëmura. I shkruajta një letër Palit ku i tregoja se më kishte marrë malli dhe se nuk ndihesha mirë. Dy net më mbrapa, në dy të natës, më thonë se ka ardhur dikush. Dola dhe ishte Pali. Kishte bërë rrugën nga Karaburuni në Sarand. Ishte diçka e guximshme sepse gjithë rruga ka qenë vetëm me burgje dhe të internuar. Mendoj se kjo është sakrifica më e madhe, ka thënë ajo.